Këtë pamje ka Muzeu i Muzikës në Gjakov, apo Monumenti të Apanes, pas zjarrit më 30 gusht të vitit të kaluar. Nga djegja nuk shpëtoj asgjë nga kjo objekt me vlerat e veçanta të trashëgimisë. 7 muaj më vonë, përveç sigurimit të objektit të dëmtuar nga Ministria e Kulturës, asgjë nuk është bërë për ndërtim. Qytetarët e shohin të vonuar fillimin e punimeve në këtë objekt të rëndësishme së veçantë për Gjakovën. Vonesën e rindërtimin, domethënë ose në restaurimin e Muzeut të Muzikës apo të Apanes nuk e shoh të duhur. Objekti i cili u dëgj muajin më parë mbetet pamje shëmtuar në qytet. Shpresoj se sa më parë ky objekt të kthehet në gjendje më parëshme, duke qenë se është objekt i kulturës, i muzikës, ta gëzojë imazhin që e meriton, imazhin që e ka pasur, dhe të kryet tu veprimtaritë kulturore, të cilat e kryen domethënë në objektin përkatës. Dhe duke ruajtur këtë traditë arkitekturës dhe të gjitha nga se ka qenë njohur edhe për ndërtimin të saj, besoj që e kanë menduar mirë këtë edhe menaxhmenti. Zyrtar nga Ministria e Kulturës në përgjigje me shkrim sqaruan se pas fazës së rrëthimit të objektit është hartuar projekti se si do të bëhet restaurimi i këtij aseti. Nga ministria deklarojnë se është hapur procedura prokurimit dhe sapo të zgjedhet kompania do të fillojnë punimet. E këtë lajm të ministrisë e mirëpresin edhe zyrtarët komunal në Gjakov. Do thotë se të bëhet një memorandum mes komunës Gjakovës si pronar të objektit të Apanes dhe të ministrisë së kulturës e cila do të i bëjë investimet për ndërtim. Gjithashtu edhe komuna Gjakovës e ka një buxhet caktuar do të thotë që të intervenojë në objekt. Objekti i parë i Apanes është një monument i trashëgimisë kulturore në Gjakov, i ndërtuar buzë lumit krena nga esnafet e tabakëve në vitin 1650.